الله ما كريه بريضيوت دوت ناري كثية نذي شميتسن e kohës do ta kalojmë nër tokë shumë më tepër se sa që e kemë kalu mbi tokë. Pyetja është, të ndërruan vëllezër dhe motra, sa jemi të përgatitur për pyetjet që do të na pyesin Allahu Teala kur do të shkojmë në jetën e përhershme. Stacioni i parë i të përhershmes është këtu. Ne jemi në një botë përkohshme, në një botë të sprovave. Jeta e vërtet fillon kur do të futemi në këtë dhe. Kur do të na pyesin me laçet, kush është Zoti yt? Kush është feja jot? Kush është pejgamberi yt? A e përgatit vëlla, a e përgatit motë se çfarë gjevapi, çfarë përgjigje do të jep Allahu Teala? A det nuk do të kesh avokat? As prind e as evlat? As mall e as shoqni. A ti do të qesh i vetëm. Kur do të afrohen me laqet, dhe kur do të parashtrojnë ty këto pyetje, sa i përgatit me i dhonë gjevap? Sa i përgatit me i dhonë përgjigje Allahut Teala? E pas të Allahut Teala, do t'i ringjallë sërish njerëzit, dhe do zgjohemi për këtyne varrezave, dhe do t'na tubohen gjdo të sopë e mishit tonë, eshtrat tonë, dhe do të tubohemi në mahsher para Allahu Teala, si kur ditën që na ka lindë Allahu Teala. E atë ditë do të shpalosen të bëmet tonë. Pa Muhammed Alehi Salatu e Salam duhe këta dush, një ditë do të ndash për ti, dhe pra qëfar të dush, se do të logaritësh për ta. Dhe ti, sot, që vepran njërë që frenume, di se një ditë do të logaritësh për ta, dhe do t'jep logari para Allahu Teala. Dhe kur del në ditën e mahsherit, 50,000 vite Allahu Teala asgjë s'ka me të fol. Kemë pas kohë të mjaftueshme me mendu pse nuk e falë namazin, pse nuk vendosë ambulesën kokën time. Pse nuk dha zekatin për dhuntive të shumta që më dha Allahu Teala. Pse s'dëgjova Zotin tim? 50,000 vite mundësi për me e mendu të kalumën tënde. Dhe satani ke mundësi që ti të bësh teubë se e do ke ndëgju këto fjalë. Ende nuk je përfundi. Kemi mundësi që të bëjmë teubë dhe të rikthehemi te Zoti ynë të pastat. Që Allahu xhalleshanuhu më na e pastru fletushkën tonë. E pastaj Allahu Teala do të na merrë neve në llogari dhe do të na i matë neve në peshoj veprat tona. Se çfarë vepra kem punu, nëse kem punu vepra të mira do të shpërblehemi me të mirë. Nëse kem vepru vepra të këqija, shpërblimi sigurisht se do të jetë me të keq. Atë ditë do të vijë xhenemi. Abdullah ibn Rawaha, një sahabi i pejgamberit alayhi salatu wasalam, një ditë çante. Kur e pa gruaja vet të çajt, filloi edhe ai me çajt. Kur e pa burri e pyeti gruan dhe i tha pse po çan. Tha po ço ty të çajt, po çaj edhe un. Tha unë isha duke mendu thot ajetin e Kur'anit, ku Allahu Teala tregon ditën e mahsherit, wa ji'a yawma idhin bi jahannam, a ditë kur do të vijë xhehenami. E isha të menu, Allahu nuk na tregoi a kena me hin to apo nuk kena me hin. E më ka plej friga, a do t'jem pre bahnorve të gjëhnamit, apo jo? Jau me ja firru l'mar umin akhi, wa ummihi, wa abih, wa sahibatihi, wa bani. A dit, njëri ka me ik edhe prej nonës edhe prej babës. Ka me ik edhe prej vladit edhe prej shodve. A dit, nuk ka me t'nimu as mali, as e vladit, as kushtjetë. A ditë do t'jeshin i vetëm. A ditë veç ka me t'nimu një qështi. Ajo është besimi ytë në Allahun Teala. A ditë kanë me t'nimu veprat e tua.